We are here this morning together with the president of FRPD because as the youth of a pro-European, pro-democracy, pro-rule of law or political organization, we have a duty. We have a duty towards young Albanians who are fighting for democracy, fighting for rule of law in their country, which is a European country. And as such, it should fight and defend our European values, like rule of law. And this is what we are seeing, that in Albania, the government is jeopardizing its opportunity to adhere to the European Union because it is using the institutions against political opposition, and this is putting at risk everything that this country has been fighting for over 20-30 years now. Të jemi sot të mëngjes bashkë me kryetarin e FRPD-s për të solidarizuar me rinin shqiptare, e cila po lufton për demokraci, për liri, dhe ne si të rinj europian kemi një detyrë për rendin ligjor që duhet të ketë në Shqipëri, dhe në të njëjtën kohë mesazhi i Carlos është që kryeministri Edi Rama është duke rrezikuar antarësimin e Shqipërisë Bashkimin Evropian me këto iniciativa antiligjore që ai merr, si çështjet domestike, pra çështjet vendore që janë në Shqipëri me opozitën. Dhe për këtë i bëjmë thirrje që t'i thrasim mendjes dhe në asnjë mënyrë mos ta vazhdojmë më këtë kurs antidemokratik që po ndodh në vendin tonë. We have to remember that the rules of the game are as important as the game itself, and this is what here is at stake now in Albania. You cannot use a majority to prevent a minority from having its rights. Rregullat e lojës janë akoma dhe më të rëndësishme se vetë loja dhe nuk mundet në asnjë mënyrë që mazhoranca të përdorë instrumente të ndryshme për të ndaluar të drejtat themelore dhe bazike minorancës për të pasur një jetë demokratike në vend. This is not how Western democracy works, this is not how liberal democracy works, and this is exactly the opposite end towards Albania has to go at such an important time in history, with war at the doorstep of Europe, with war in Ukraine, at the moment where we will decide whether the Western liberal democratic values will prevail or if we are going towards an authoritarian path. Pra kjo është rruga e gabuar që Shqipëria nuk duhet të shkojë, pra vlerat e demokracive perëndimore nuk e lejojnë në asnjë mënyrë këto lloj masash që merren, sidomos në këtë kohë kaq të rëndësishme në Europë, siç është lufta në derën e saj, lufta në Ukrainë dhe mbi të gjitha lufta e vlerave liberale demokracisë perëndimore kundra regjimeve autoritare të cilat po gjejnë kohën dhe po gjejnë momentin dhe hapësirën për t'i nënshtruar njerëzit. So as a final message, I just want to say that this is the time where a generation has to make big decisions that will affect not just its destiny, but the destiny of future generations. And I want to give all my support to my friend Besar, to FRPD, and to all the Albanian youth that are now fighting for their rights and for the rights of the generations to come. Dhe kjo patjetër është një përplasje gjeneratash dhe përplasje vlerash të gjeneratave të ndryshme dhe prandaj jemi këtu sot që të mbështesim gjeneratën e re që do luftojë për lirinë dhe demokracinë në Shqipëri dhe për gjithë të drejtat që të rinjt shqiptar duhen të shijojnë në këtë vend. And the parliament as well. The parliament. Yeah. So yes, I almost forgot. It's important that the Parliament rights are respected. You cannot have a democracy with a lively parliament, and if you don't allow parliament to initiate investigation committees, you are killing the parliamentary democracy. And this is one of the other things that are at stake now with the very dangerous government decisions that have been developing in the last months. Siç ishte dhe mesazhi dhe nga Këshilli Evropian për jetën parlamentare që do t'i kthehet normalitetit, rikthehet vetëm në atë moment kur mazhoranca i lejon të drejtat minimale, siç janë komisionet e hetimit, të cilat po pengohen sot, që duhet urgjent të lejohen të rinisin sepse ato janë normalisht dhe baza kryesore e demokracisë në një vend funksional. Thank you, Carlo.
Dhe kemi dhe Julieta Herrera, e cila është një mikesha jon, është sekretarja e përgjithshme e rinjtes konservatore në Ekuador. Jo rastësisht është nga Ekuadori, është pikërisht për gjitha problematikat që grupet kriminale dhe mafia në shqiptare në Ekuador ka krijuar për vendin e saj, por e gjitha është ndërlidhur sepse ato grupe mund të pastrojnë parat shumë në mënyrë shumë komode në ekonominë shqiptare dhe kjo patjetër vjen me lejen e Edi Ramës. Hi, good morning. Thank you for the space and my friend Besart for the invitation. We've been here in Albania getting to know the problematic of the government. And the most important thing to share is that being from Ecuador, it's really important for us, the connection between the countries. And everything that's been exported from Albania is narco traffic, actually. And that's the main issue that we've been dealing in Ecuador with it. So the government has to make some efforts to understand that this is the worst example of Albania in Latin America. Atëherë, siç dhe thash më parë, ka ardhur në Shqipëri për të parë vendin nga afër, por edhe për të kuptuar situatën, dhe ajo që ceku është shembullit e shqiptarëve që kanë shkuar në Ekuador janë shembulli më i keq, dhe këtë gjë duhet ta kuptojë vetë qeveria shqiptare, e cila duhet marrë masa dhe duhet me patjetër që t'i ndëshkojë ato grupe dhe mos t'i lejojë që ata të përdorin vendin e saj për të krijuar qindra miliona euro dhe në të njëjtën kohë pastaj për t'i pastruar në ekonominë shqiptare. Yeah, and there's gotta be more to Albania to get to know to the world, and that's one of the most important things that the youth are working towards. And the cultural exchanges and everything that Albania has to offer doesn't have to be only corruption and crime. So therefore, Ecuador has to share different values with Albania, and we can understand that there are more things for our relation than only narco traffic. Dhe siç kuptohet me fjalë, vendet si Shqipëria duhet punojnë më fort për shkëmbimin kulturor të jetë jo vetëm korrupsioni dhe narkotrafikimi, por gjithë vlerat e mëdha që vendi si Shqipëria ka, dhe për kjo patjetër duhet të jetë fokusi i qeverisë në mënyrë që ta çkriminalizojë eksportin e vlerave dhe njerëzve që shkojnë kudo në botën jashtë, në mënyrë që të rëndësia kryesore dhe kryefjala të jetë për sa e bukur është Shqipëria, sa njerëz të mirë janë dhe çfarë ekonomie të shëndetshme mund të kishte. Por normalisht ky nuk është në momentin e tanishëm. And just as a final message, I think that Albanians have the great challenge to define if this is the real government that they want to have for their society, or if there's a good intention within the other opposition parties that want to change the atmosphere and the experience that the Albanians have to share to the world. Dhe mesazhi i fundit do normalisht shoqëria shqiptare është në një kryqëzim që duhet të kuptojë që është kjo qeveria me të vërtetë që i përfaqëson ata për ta zhvilluar dhe për t'i nderuar kudo në botë, apo ekzistojnë alternativa tjera akoma dhe më të mira të opozitat, të cilët mund ta ndrojnë situatën dhe mund të sjellin normalitetin në vendin tonë. Faleminderit.